Să dăm apă.
așa. E nderuara familja Hoxha, e nderuari pajtimtar i kombit shqiptar Mulla Xhevat Kryeziu, të nderuar hoxhallar, intelektual, njerëz të dijes, kulturës, të artit të fjalës, të nderuar veteran të ushtrisë lirimtare të Kosovës, miq, shok, bashkëvendas, të nderuar të pranishëm. Sot jemi mbledhur për të përkujtuar një jurist, një djalë që premton të shumë dhe që la gjurmë të pashlyera në kujtesën e secilit prej nesh. E në këtë ceremoni përkujtimore dhe në rastet e tilla, edhe fjalët është vështirë të gjendën për të shprehur atë që mbretëron në brendinë e shpirtit të secilit qytetar që ka dëgjuar për rastin e 23 vjeçarit Fazli Hoxhës së ri. E në këtë rast, fjalët gdhendin edhe shpirtin. E në vazhdim për një fjalë përkujtimore, në emër të familjes Hoxha, e ftojmë që ta merë fjallën rapsodin e këngës folklorike Shqipe, njëherit profesorin Zenel Zekollin. E ndëruar familja Hoxha, të ndëruar pjesëmarrës, në emër të familjes, një fjallë rasti, me rastin e një vjetorës të Fazliut. Një shkrim dhimbje për Fazliun, apo për Lushin, me rastin e një vjetorit të shkurjes në amshim të Lushit. Data 27 shkurtit të vitit 1999, për familjen tonë ishte një ditë gëzimi dhe krenarie, sepse në erdhi në jetë vëllai i vogël, në erdhi në jetë Fazliu i ri, na erdhi në jetë emri babajt ton që ratësh morë për lirinë e dheut. Na i gëzoj zemrat lindja Fazliu të ri, sepse babaj Fazliu në ala edhe një trashikimtar, ku u bëm plot nën vlëzër e një motër. Lufta përfundoi, erdhi liria shumë pritur. Ne mbetëm pa babë, por menën në ton të dashur, që për ne ishte edhe nën edhe babë. Filluam të punojme të jetojme me dignitet e krenari. Ishim krenar me babajnë Fazli, që ra dëshmor për liri. Por ishim shumë të gëzuar me vllajën e vogël Fazliun, sepse sa herë thirrin emrin Fazli, në shtohe jeta, në shtohe i krenaria. Fazliu, Lushi, si që thirrshim ne, me përgdhelje për rritej dita ditës. Shtati ti për rritej si një lis mali, për rritej me adhe dashuri e me një dukat shumë të madhe, për rritej me një kultur dhe sjelje për një djaloshi që ja kishim lakmi të gjithë, familja, shoqëria dhe farefisi. Ishte shumë i vetëdijshëm për sjelje dhe dukatën që kishte, sepse e trashëgon të emnin e prindrit Fazli, dëshmorja të dheut. Fazliu, Lushi, ishte edhe nxënës shëmbullor, ishte i dashur dhe me shokët e shkollës, ishte i shoqëruar dhe i respektuar edhe nga kolegët e ti student, derisa përfundoi me sukses edhe fakultetin.
me një fjalë Lushi ishi kompletuar me të gjitha virtytet, me të gjitha tiparet të një shqiptarit të vërtet. Ishte i respektuar dhe i dashur nga familja, nga rrethi dhe vendi ku jetonte dhe punonte. Ne si vëllezër nuk ndaleshim duke punuar me të gjitha mundësinë dhe kapacitetin që kishim, disa në gurbet e disa në vendlindje, duke punuar punë krahu e punë private, sepse edhe pse dham gjak për këtë tokë, ne nuk ishim në marrëdhënie pune në institucionet shtetërore. Punonim dhe jetonim me djersën e ballit për t'ia dërguar në vend amanetin e babait Fazli, siç thoshte ai, se puna, familja dhe dashuria janë tiparat një njeriu të vërtet. Si vëllëzër, bashkë me nënën tonë heroin, bashkë me axhallarët të kushërinë, jetonim në një harmoni vëllazërore, me një fjalë nuk në mungon të asgjë, sepse ajo çka ishte me kryesorja ishte liria. Por ja që shpesh të parat tanë kanë thënë, një lugë mjaltë shpesh qëllon një pikë helm dhe të helmon. Prandaj data 28 prillit 2022 për familjen tonë ishte një mbrëmje e kopshme, sepse ata që nuk e dojnë lirin, ata që nuk e dojnë atë dashurin, ata që nuk e njohin mikun si mik, ata që nuk e njohin vëllahun si vëlla, ata që nuk kanë besë as tiparet e njeriut, ata që nuk dinë se çka është dëshmori, ata që nuk e njohin fëmijën e dëshmorit, ata që nuk e njohin asgjë në jetë, ata njohin vetëm robrin dhe pabesin. Prandaj pikrisht, ata në mbrëmjen e 28 prillit 2022, në muajin e shenjtë të Ramazanit, në zun prit në pabesi, pa ju pasur borxh as hak, e shfrytëzuan momentin më të lig të karakterit të tyre, sepse shqiptari nuk e ka patur zakon të nxënë prit as hasmit, kur janë me gra me fëmijë. Ne na zun pritën, na plagosën, e na avran Fazliun, na avran Lushin pas shpine, na avran në Rësir, na avran Paranesh, na avran parasive të familjes, na avran Lushin, na shkëputën lullën ton në stinën më të bukur të pranverës, na avran Lisin ton, na avran simbolin e familjes Hoxha. I dashur vëlla Fazli, i dashur Lush, ti sot një vit para mira miqve dashamirëve tanë u varrose me ndërimet më të mëdha e më të dhimshme për shkurën të ndën nga kjo jetë. Ne asë njëherë nuk i kemi paramenduar që në moshën më të re do t'i bashkohet babës Fazli, babi që nuk janë djeve aromen asë njëherë, ju bashkove babës që në avrau okupatori sërbë. Me siguri do të pyet baba i Fazli, po ty kushtë e vrauar birë, po ti kujti pate hakë, po ti orbirë kujti pate gjakë, por me ty orbirë qka patën, dhe ti do të përgjigjës, mua me vranë në pabesi, mua me vranë ata të cilve ju asolit lirinë, ti baba Fazli, ti me shokët të tokë, bashkë luftetarëm, ti bashkë me shumë shokë dëshmorëm, mua me vranë ata të cilët nuk i dinë qka është liria, me vranë ata të cilët në gjatë e kanë vetëm robrin e pabesin. Fatkeqësisht, në poplin ton, ende ekzistojnë gjarpnit e gjatë, si shtosht e simboli që ndrejse son, indjeri Adem Demaci. I dashur Fazli, i dashur vëlla Lush, ne familja jone madhe Hoxha, sot në një vjetorin shkurjes të ndën e amshim, të përkujtojmë me malë, të sjelim lullet e gvari, të sjellim lule dhe trandofila të kuq, ashtu si që ishte veti si një trandofil me aromat më të bukra që i ka jeta. I dashur Lush, ne nuk do të lukështohemi para asni fortune, para asni rëbeshi, para asni rufeje, sepse rufeja nuk i godet hithrat, por vetëm lisat. Prandaj ti për ne ishe një lisi malë, ne të japëm fjarën se do të qëndrojmë të fort para dhimbjes së madhe që kemi për ty. Do të jetojmë e do të punojmë me ndere me krenari, sepse ishim krenar me ty.
do të jetojmë me kujtimet më të mira për ty, i dashur vlla Fazli. I dashur vlla Lush, të qoftë i lehtë dheu i Kosovës që është shumë e dashur. U presh në paqe në përjetësi, Lush. Lavdi jetës dhe veprës tënde, Fazli, Fazli Hoxha. Ngushëllime familje dhe gjithë. Duke qenë shok mos i mdhënë dhe duke njohur personalisht, por edhe përmes figurave të larta, të ndryshme, të dashura, të Fazli Hoxhës, edhe pse mjaft të vështirë, më dash të t'i shkruaj disa fjalë të cilat ndonjëherë gdhendin shpirtin, por shpesherë edhe shpirti duhet i gdhend ato. Të gjithë ata që e kanë njohur Fazliun, i cili qysh si nxënës dallohej për virtytet të larta njerëzore, si për sjellje shembullore, pjekuri, transparencë, vigjilencë, ndiheshin të lënduar dhe të pafuqishëm para një ngjarje që askush nuk do ta besonte, aq më pak në liri për faktin se një djalë dëshmori, një student i dalluar, një absolvent që synonte të bëhej mbrojtës i së drejtës, një jurist, ta humbte jetën pa të drejtë, pa drejtësisht në vendin e tij të lirë, për të cilin edhe ai jetën edhe babai i tij me emrin e njëjtë me të birit Fazli Hoxha. Vërtet ishte dhe do të mbetet e mnes e dhimshme përjetësisht. Fazliu ishte djalë bujar, zemërgjer, i dashur dhe shumë i matur, dhe si qëllim parësor kishte shkollimin gjithësisht përfundimin e studimeve, të cilat pashtu i përfundoj në drejtimin juridik, të cilin e kishte si frymëzim nga edukimi familjar. Fazliu kishte synim kryesor të bëhej njeriu që do të vinte drejtësi për të gjithë ata që dikush do t'ua cenonte të drejta dhe liritë themelore, por edhe më shumë. Prandaj, njerëz të artit, të kulturës, media e qytetar të Kosovës, ngritën zërin duke ndarë dhimbjen bashkë me familjen Hoxha, bashkë me nën dinoren, ku reaguan i madh e i vogël. Ky rast tronditi familjen Hoxha dhe gjithë Kosovën, sepse familja dhe gjithë Kosova humbë një trashëgimtar të denjë, i cili erdhi në jetë bashkë me lirinë e Kosovës, për të cilin dha jetën edhe babai i Fazliut, i cili përveç lirisë tokës së Kosovës, ja dha edhe një djalë që ja la trashëgim edhe emrin e babait vet, pra Fazli. Duke qenë djalë i një atdhëtari, dëshmori të rënë për lirinë e Kosovës, Fazliu ishte i vendosur që ta mbronte me epitetin më të lartë njerëzor këtë emër, duke punuar për të bërë shembulli më i mirë i një djali fisnik të dëshmorit. Pjesëmarrja e shumë qytetarëve të Kosovës që erdhën në këto varreza për t'i dhënë lamtomirën e fundit Fazli Hoxhës tregon të zemërbardhësinë e tij, për çka janë krenar familja, miqtë dhe gjithë shoqëria. Lëvizja për pajtimin e gjaqeve ka qenë dhe mbetet unifikimi i popullit shqiptar. Veprimtarët e kësaj lëvizjeje meritojnë respekt e mirënjohje pafund, sepse këputën prangat e vllavrasës dhe hapen horizonte të reja drite për popullin shqiptar, të cilat qenë veprimtari paraprinjëse në rrugtimin dhe arritjen e pjedestal të lirisë për cilën dha kontribut dhe familja Hoxha, e cila është familje dëshmori. Prandaj njerëzve adetar u bie bara e kësaj familjeje t'i kushtojnë vëmendje deri në epilog pajtimi si vlerë burrërie e veprimi kombëtar, i paharruar kujtimi për juristin e drejtësisë Fazli Hoxha. Ngushëllime. Në vazhdim, fjallin do t'i jakalej pajtimtarit të kombit shqiptar, Ulla Gjevat Kryeziut. Faleminderit profesor. E nderuara familje Hoxha, e nderuara dhe respektuara shumë nana e Fazlis, të ndruar miqë dashamir, jemi sotu në një vjetorin e shenimit në amshim të djalit të vllau ton, studentit ton, njeriu të mirë, njeriu të urtë, që në amshim tash Fazli Hoxha. Këtu e 500 vjetë, historia të regojnë për familjen Hoxha, për një familje plët vëlera, familje me traditë, familje për burni, familje që da ka kontribuar në gjitha etapat e historisë,
aty ku e ka dash ku ata situata dhe kjo familje e ka vullos me nektarin e liris, pra me dëshmorin e kombit e ka vullos emrin e saj dhe emrin i kësaj familje është në pej aty në emrave cilët jenë rështu edhe njën në njën aty në fjallë dhe të ushtisë njëtarët Kosovës. Familje Hoxha, situata cila ishte Serbia, pra dhuna sistematike, okupatori, të troje, kjo familje nuk u pajtu kur, me ta dhe kështu që kërë e situata, formim të rëshqitimtarë të Kosovës, familje Hoxha, u rështu, e murën pusht dhe dulen me mbrojt pragun e shpis, me mbrojt të dhevën e vetë, edhe kështu ndodhi dhe nga këtë familje shumë djemë edhe shumë trimat saj familje e përgjësit gudbosit e kësaj pjesë, po në altarën e rrisë ra Fazli Hoxha. Fazli Hoxha, rahmet past, ndjes past, në botën e gjatë, shpërblimi zotin me patrim ka me qenë, la një trashëgimit mirë këtë jetë, e la Fazli në vogën që nuk e përjetoj amërësin në prahenën e ti, po zotë ja odhëroj një kësi kompenzim saj familje edhe kompenzume edhe emrin edhe e një mërgojnë e tyne me emrin Fazli. Kështu që Fazlia u rrit në prahnin e Gjyshit Halil, në prahnin e familje Soqa, edhe këtë djal ishte një djal që përëmton të shumë, që tërgon të shumë, vazhdoj studimet, përfundegat të studimet, ishte një djal i urt, një djal i shenshëm, një djal i nëshëm, me plët vlerë, me plët nerë, me plët mira. Me patyshim se dhe të Zotit ka më shku dhe ka me gjithë qësin të ima dhe Zot, ka me gjithë të shpërbimin atje, se vdekja ti ishte e pamëshirme dhe vdekja ti ishte e pasëllimshme dhe vdekja ti, do më thonë, kësë ka pasëllim e vdek, po mizoria, barbaria jonë, që po qojmë dorën të raste, në sigur që a dorë Zotit ka me malku. Andaj ke familje ka gjithë forës dhe ka gjithë ka dishmerimi për balu me të kalu, edhe ne bashkë të shamjet kemi përcjellë dhe vorimin edhe të pamën edhe sot jene këtu, jene alme kujtu dhe me lërshu vepën e ti dhe punën e ti, angazhimin e ti, gjithmonë të të bëjmë dohët e madhe zëtë që zëtë të keqë shpërbly edhe më shëru punën e ti, angazhimin e ti, mirësin e ti edhe të familës tina. Ne tash juftojmë që të paras të zbulimit lapidarit të të gjëmë pjes nga Koranit, të bëjmë doa për shpitën e Fazlis, duke shpresu të i madhe zëse Zoti ka me aldesun botën e gjatë, edhe familje Sabrin, edhe nanës, edhe familjes, isha dhe Zoti fërcan i kompenzojmë e të mira, e duhet me më pështet të i madhe zëse, ati e kem qëtsin, ati e kem shpetimin, ati e kem rësin, edhe gjithë gjami e në me gjuku, se vetëm Zoti dy me gjuku, edhe vetëm Zoti Gjeleshanu i qësën atë ku duhet me gjuku. Familje Sabrin, Zoti një modh, lavdijet e se verë për Fazli Hoxhës, isha dhe Zoti me gjenet. الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الرحيم بألف ذلك الكتاب لا ريب
shejtanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. O Allahu i madhruar, vërtet ne kemi dëgjuar fjalën tënde të thënë në Kur'an i Kerim, ud'uni astajib lakum, lutmuni se u përgjigjem. Na ka mësuar i dërguar i yt Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam se ty ja Allah të pëlqen lutja jon. Gjithashtu ai na ka mësuar se kur i ngrehim duart lart që të lutemi, ti asnjëherë nuk na kthen duar thot. Prandaj gjithë sa jemi të mbledhur në këtë vend i kemi ngritur duart lart që të lutemi ja Rabbel Alamin, që të na i mëshirosh të vdekurit ton, që të na i shërosh të sëmurët ton, dhe t'i japësh së cilit prej nesh atë për cilën më shumë t'i kemi nevoj, e në veçanti të lutemi ja Allah vlerën e kësaj që e kënduam nga Kurani Kerimi, ta kthesh në shpërblesa për shpirtin e Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam, për shpirtrat e familjarëve e të shokëve të tij, të gjallëve e të vdekurve, e posaçërisht bëje mirësi, bëje xhennet, bëje prehje për të ndjerin për cilën jemi të buar dhe e rikujtuam në këtë vend. Amin. O Allahu i madhruar, për shkak të fjalës Bismillahirrahmanirrahim, fjalë me cilën a ke mësuar ti nisin punët tona në jetën e kësaj bote, ja që ilham edhe atëherë këti të ndjeri kur do të del parateje, e me të thënë fjalën Bismillah, libri të i vije nga dora e djath dhe të i vije tërësisht i bardh pa asnjë të zezë në të. Ja Rabbel Alemin, përshka këtë Fatihas, elhamdulillahi që e këndojmë në namaz dhe jashti, dhe fjalës që gjindet në të ihdinës sirat al mustaqim, po të lutemi ja Allah drejtona në udhën e drejt dhe na i mundëso të kalojmë siratin që është qëtësimi me i madh i joni. Ja Rabbel Alemin, ashtu si që i kequar ilham gjyshërve e babalarëve që mjo alën emrin fazli që do të thëtë vlerë, andaj edhe krejt punën dhe jetën e kësaj bote, vlerësoj edhe shpërbleje me të mirat e tua, me Xhennetul Firdeusin, ja Rabbel Alemin. Ja Allah, po të lutemi që mundin djersën e sakrificat që kanë derdhur prindrit tonë, për të na rritur ne, për të na edukuar ne, për siguruar risk për ne, për të bë bukën për ne, ja Allah, këto sakrifica bëje i gradat larta xhennetit e bëje penges për zjarrin tënd. Ja Allah, për shkak të dëshmisë, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah, që e themi shpesh dhe pajanda, edhe neve mundësonej që kjo me qenë fjale jone e mrama, duke dëshmuar, eshhedu en la ilahe illallah, wa eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluh, wa elhamdulillahi, rabbil alemin, el Fatiha. Në vazhdim, vlezrit Hoxha, së bashku me nanën i thëm, edhe agjën me iftarin që ta bëjnë zvullimin e plakës për kujtimore. Atëherë gjithë juve të pranishëm që sot na u bashkuat, që ndani dhimbjen bashkë me ne, të bashkë ndjeni
dhimbjen e madhe të familjes Hoxha, edhe njerë në emër të familjes Hoxha, ju falenderojmë gjithve për pjesëmarrje, Zoti ju paftë e urujt, me mirësi e të mbara u aktheqë. Faleminderit. Dhe një për të një për të një përsi e të gjemaj, dhe një po. Bravo. Thank you.
Thank you.